This is a light language for enhancing beauty. Eu mă atë kam simsim të rëhë, së më të jesë na, im të minit të rëmë simsim atë rëse, shumë të minit të rëmë sima, shim të minit të rëmë simsim anë të rëmë sima, shim më të kam simsim të në të rëse në të më të rëse, më të më të rëmë të më, om të më në të rëse, ma shim të minit të rëse, së më të rëjtë rëkë, së këm të rëtë rëse rëse, më të rëkëm shumë tim të në të rëse rë, om rëtë im simsim të rëhë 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 rëhë, om simsim atë rëmë simsim atë rëhë rëhë rëhë, om rëkë ka shim arëm të minit të rëse, ma shim rëtë im të minit të rëmë sum kashim timni turum tum kashim timni turum tum kashim timni turum tuma om tum tim hese moshim timeti humara ta kom shim timata rosena rosena rosena.